Përshëndetje miqtë e mi. Ja dhe grishi jemi sërish bashk. Personazhi që do të takojmë sot është shumë special. E kur e them këtë, nuk e egzageroj fare. Ajo ka krijuar prototipin e saj në ekran, e megjithatë, për te ekranit në dimensionin njerëzor, është një vajzë model, e cila ka arritur t'ia dalë mban vetë të gjithave. Se egzageroj kur e them edhe këtë, sepse është shumë herët mëngjes edhe ajo stërvitet edhe fuqishëm. E vetmja gjë që mund të bëj unë është këto hapat e kërcimit përpara ngrojes së saj. E megjithatë, për ta parë nga afër stilin e saj tjetese, i cili është një frymëzim për gjitha vajzat, do të takojmë sot Fatma Haxhi diçka. Haxhi Aliu e ka në fakt, por ju e njihni si ajo e thumbit. Hajde shkojmë e shohim bashkë. Nuk e pëjdat. Hello. Hello. Si e ti? Mirë, mirë. Si e ti? Bro. Isha përgatitur për këte që kur shia storyt e Instagramit. Në fakt, po mendoja mos ishte kjo një manovër pjeshkash për të dukur sikur. Për të tërhequr vëmendje. Pikërisht. Më falni, si pjeshkë të dukej mund të jenë në këtë farfeje? Pjeshka zakonisht lidhen me vaj, po një make-up kështu, po diu nusesh, edhe thjesht të rinë kështu. Nuk bëjnë grushta prej vërteti, okej? Unë me zi... A mund të hejsh pak të se e në vërte, e ke përësysh jemi në ekran edhe... Nuk e dip se me zi po thosh ambiemrin tëndë, kur në fakt gjitha që ty të karakterizon, identifikon, është a i mbiemri me dy mbiemra, mbrënda, edhe këto ka qërrejnë atë të tua. Haxhi Aliu, dhe Haxhi dhe Ali. Dhe Haxhi dhe Ali. Edhe pse njerëzit në fakt më thonë si pas Fatmës. Ashtu? Tani po, edhe kur më shikon rrugë si pas Fatmës. Sepse kështu njihesh në fakt. Për më tepër ajo e thumbit. Tani, unë nuk e egzagjerova as pak kur thash që... Po zot, çka thënë? Të them të drejtën. Të them të drejtën. Çka ke thënë? Fatma është një model. Un model e vërtet, për te të gjithave. Ke një punë që nuk është se është pak impenjative, madje dy punë përveç asaj në televizion edhe në portalin që është media shkruar. Ke një lepurush yll që e ka emrin Kian, edhe që po ashtu është angazhim dhe impenjim më vete. Absolutisht. E për te të gjithave, edhe një nusë shtëpie, po da them këshu me qënë se burin e ke nga Kosovë. Shiko, burin nuk do ishte shumë dakord për të nusë shtëpie. Me gjitha ta më përpiqem të bëjmë më të mirën edhe për të qënë nusë, pas ta e shtëpie. Ideja është si Adel. Shiko, e para njërë është përgjithsi shumë e madhe të thua është model, unë nuk pretendoj fare që t'jem model për asë njëri, për mua model është mami im, është mami jotë, është brezi nënave tona, që realisht ato pyetën si ja kanë dalë, për shumë mami im ka qenë një grua në karjerë, sepse ka qenë shefe guzhine, që i di sa e rëndë është guzhina, është një tmerë. Absolutisht. Në do të mallkosh një ri, thoshte gjyshja ime e ndjerë, që edhe ajo ka qenë shefe guzhine, thoshte të pafsha në guzhinë. Sepse është një punë realisht, është fizike, mendore gjitha bashkë. Pastaj vinte në shtëpi, nuk ishte asnjë lloj komoditeti, duke larë robat me dorë, ndiste ato furnellat, pastaj bënte kursin e anglishtes me mua, merrte essential-in edhe bënte sikur dinte. Jo, nuk e shqiptove mirë, ko pa lirë, e kërë thësh. That is a dog. Ledzoj dhe 20 herë të tjere që ta fiksosh. Unë kështu, po kështu në ma e thasë dusha, nuk e kishe theksin. Edhe realisht do më thë, dhe përveç kësaj duhet të priste të përcillte njerëz që në 6 të mëngjesit deri në 12 të darkës, edhe të lante të shplante të bënte gati drekën kalamajt për ditën tjetër. Kjo është shumë, sigurisht që jeta sot ka të tjera impenjime, ka të tjera strese, ne jemi të ngarkuar nga, do më thënë, jemi të lehtësuar nga teknologjia, nga ana fizike, po them, që kemi, ku diun, lavatrishtën, lavastovilin, këto lecirat, por kemi impenjime shumë të mdhaja dhe pasiguri, le të themi, sot, sepse unë sot jam i rebukur me tre punë, për shumë, je radio, portal dhe televizion, një se s'kam asin punë, jam në mes të rrugës, dhe s'kam asin rogë, dhe kam një fëmijë për të rritur. Duhet t'i impenjohesh pa fund, tregu ju është shumë i egër, sidomos i televizionit, ti e di këtë gjë, është luftë për ekzistencë, po duhem bërë dhe ca manovra, që s'kemi moshtë, ashtë i t'i bëjmë, dhe t'i këshim bërë kur ishim më të reja. Jo, me gjitha të, po, impenjimi realisht,
është i madh, unë them që ka prioritete. Në qoftë se njerëzit i vendosin vetes tyre ca prioritete, ja dalin. Unë mund të bëjë se kur që bëjë, po ndërkohë ka gra në botë që këtë ju në shpikin një anje kozmike, gatuajnë, kanë 5 fëmi, unë një dhe me zi po e mbaje, ke përra kësushte, kur të abësh tjetër, nuk e ndi më lëratë. Kështu që mendoj që po të duash, po të duash por gjëra, unë e duash shumë, unë punën time dhe njerëzit me cilët punoj i konsideroj pjesë të familjes. Jam shumë e lumtur, do më thënë unë ngrijem dhe shkoj në një tjetër shtëpi. Kjo është ideja dhe prandaj ndoshta nuk e quaj punë, nuk shikoj asnjëherë orën, apo nuk i vëre orët e gjata që kaloj atje, ose ato acarimet e momentit, i kalojmë të gjitha, sepse realisht fati më i madh është në këtë jetë, dhe sidomos në Shqipëri, të paktën të bësh punën që do. E vërtetë. Pastaj me lek, pa lek, i sigurt, jo i sigurt, kjo është një gjë tjetër, por të paktën ke një stres më pak, sepse bën atë gjë që ti e ke e dashuron. Do me thënë, gjysmën e intervistës ma e zaurove që në pyetjen e parë. E mirë, unë them tikim, pra me që se e mbyllëm intervistë. Ja, unë them të ulemi më mirë. Hajde, të sheshojemi. Si do që të ulemi, do kështu, apo do kështu? Bëndo të këtë. Leta për... Po pëse pikërisht kickbox, jam shumë kurioze, se në fakt përgjithisht vajzat zjedhi në aerobi, shumë për i tyre zumba, disa të tjera fitness... Crossfiti është futur në modë ta një së fundmi. Unë kickboxen e kam bërë seriosisht për para 4-5 viteve, jam marrë 2 vjetë regullisht. Ka që një disiplin që e zbulova rastësisht, pash palestrën, thash po i provoj njërë, sepse asë një gjë tjetër nuk më stilte në palestrë, asë gjë nga ato që ti përmënde. Fitness njërë të merë, që të bësh vegla nuk jeti njërë ju i tyre? S'kam lidhja asë me vegla, sepse nuk më pëlqen edhe si arritje fizike që të vë masë muskularë, do më thënë më pëlqen fibrat dhe definive, por nuk dua masë. E kuptoj. Kjo është ideja. Aulona do jetë duke të të sharë po, pikërirë, sepse Aulona do të kundër të dhe përndër duke bërë vegla gjëtë gjithkonë. Shkoja në palestër nga këto histori tipike që ti paguan, qofte edhe 3 muaj dhe shkon 2 herë në palestër, sepse nuk të qonë asë një gjë. Kur provova kickboxing, ishte përveç një shkarkim adrenaline i papar, shkarkim energjish negative, do më dhe kur dilja i njeri tjetër dhe me i mirë. Doja të shkoja sërgjish sepse kisha qëfar mësoja. Pra, nuk e konsideroja si thjesht si një disiplin ku unë shkoja dhe mbaja trupin form, por si një gjë që ti shkon dhe mëson dhe evoluan. Gjëja që më mërziste në palestër ishte fakti që e dija se qa do bëja. E qartë. Rutina mua më shkatron, unë e urej rutinë, nuk mund të bëj dot një gjë që e di se që am prejt, e di se si është, përtoj a fuz gjumit edhe jetoj e lumëtur me trupin tim. Ndërsa kickbox ishte totalisht jetër gjë. Dhe kur fillova që ta mësoj ata mam, që ja mora dorën dhe aty është qefi që të duket si kur po, ke atë forcën fizike, mund edhe të bësh atë ndeshjen e vogël, pasaj të mësosh dhe këto triket. Unë mendoj që të gjitha vajzat në vëndet si Shqipëria ka nevoj për kurseve të mbrojtjeje. Dhe nuk e shikoj as pak një sport si kickbox, apo qofte dhe crossfit, apo të tjera gjëra që duken të rënda dhe mashkullori, një gjë që nuk është për goca. Këto mentalitete kam vdekur, nuk duhet të egzistojnë ma. Ma dje mendoj që nëse unë do të kisha një vajzë, për shëmbull, absolutisht që të voglë të afusja në një kurs, ose artesh marciale, ose në qofte se nuk do i kishte dëshirë, pa tjetër kurs vetë mbrojtjeje. Mendoj që është, dhe ma dje po ledzoja që në disa vëndet botës tret, ku përdhunimi është një gjë që ndodhë këshu rëndom në rrugë, është ullur me 35 deri në 20%, pikërish sepse është futur në sistemin e tyre mësimor edhe kursi vetë mbrojtjes. Dhe gocat e vogla po arin që të shpëtojnë, sepse janë lëvizje realisht të vogla që nuk kanë nevoj për forcë fizike, më shumë se sa taktikë. Kështu që përfitojnë nga rasi që t'i bëjnë një thirrje të gjitha gocave apo mamave, në Shqipëri është shumë e nevojshme që të gjitha vajzat të bëjnë kurse vetë mbrojtje. Të një që gjëjt duke folur për t'i seriositetit të temës, është e vërtet. Jam shumë kurios dhe të di nëse ke qenë gjithë një kështu, ka që entuziaste, ka që euforike, i ke marrë gjërat me ka që patos, edhe... Qithmo, fatë keqësisht. Shumë antikonformiste në natyrë? Mami im lufta me ma dhe ka qenë kur isha e vogël, për shëmbull,
idet që kanë lidhje me brezin, që të jenë të gjithë uniform, dhe një nga gjëra që më ka penguar më shumë është pse të dalësh ti e para? Ti partizane për çdo gjë. Po ç'të duhet ty? Folën të tjerët. Ndërsa unë e kam pasur të brendshme, edhe kur lexoj ditaret e mi, për shembull kur shikoja gjëra ngjarje sociale, që ka të bëj qoftë me të drejtat e grave në një qytet të vogël si Berati, për shembull shikoja absurditet, vazhdon të shikosh për fatkeq në 2018-ën. Gra që i marrin leje burrit për të fjetur të mamaja, e kupton ose për të dalë shëtitja apo për të bërë pazarin, që është absurde. E qartë. Që e vogël shkruaja me një lloj mlefi sepse nuk e kuptoja. E kupton? Dhe kisha nga ana tjetër kisha një mama që ishte e kundërta e realitetit sepse mami im ka qenë gjithmonë në zonjë, ka qenë ulkonja e shtëpisë, babi im ka qenë emigrant dhe asaj është dashur të menaxhojë shtëpi, restorantin që ne kemi pasur, ne të treve se kemi qenë tre fëmijë. Dhe ndërkohë, më thoshte, ose të pak të ma ushqente të shpirtin dhe mendjen me librat që më jepte për qenë antikonformiste, feministe, që si duhet të kërkosh gjithmonë më shumë tek vetja, ti të jesh e zonjë vetes, nuk ka nevojë, thoshte gruaja për një burr për të qenë zonjë vetes. Duhet të jesh ti njëri që ti përmbushësh gjërat vetes tënde, pastaj një njerëz që të plotëson vetëm nga ana morale dhe shpirtërore. Dhe nga ana tjetër pastaj, duke qenë se po, sepse realiteti ishte një përplasje shumë e forte. Për shembull, me babin ishte pak e vështirë, sepse unë dhe po të bija një beret, që zot kam qenë 2 metra gjithë jetën time, dallohesha nga gjithë të tjerat, dhe një beret e kuqe, oh, e bie filoni ka vënë beret të kuqe. Edhe ka qenë pak problem, megjithatë kjo thjesht më ka kalitur. Po ky entuziazmi dhe këto idealizma dhe mia më kanë marrë në qafë. Ndoshta po tisha nga ato që do dija të kisha bërë ca kompromise shumë të vogla, po nuk fja. Prapë, kur e mendoja. Që thumbon, thumbon, edhe këtë e din të gjithë, po që ishe dhe kaq e mirë me gjuaj tjetë, duar dhe këmë, të e kuptuam tani. Edhe gjëja e parë që më vjen në mendje është i shkreti bashkëshorët përheq prej kësa. A bu në i sport pashkër? Në fakt, e ka marrë një 2 metra të gjatë dhe 4 të gjerë. Dhe qëllimi im dhe arsyeja pse ju futa seriozisht dikur kickbox, tani që ma kujtove ka qenë që ta shtrija njërë për tokatë, po se kam arritur dot. Me gjitha të, për fatë të mirë, në femrat kemi të armë të tjerë. Dhe nuk është të natuhet shumë për të shtrije. Por të fizike për të shtrije, e kupton? A i ka pasion futbolin dhe thot që në qoftë se do isha diku tjetër dhe të ishin marrë seriozisht me mua, do isha një futbolist shumë i mirë. Vërtet? Është çmendur pas futbolit, po. Dhe voleybolit po ashtu. Dhe merret me aktivitet fizik, madje ai shumë rregullisht se sa mua, sepse unë tani kam filluar që të bëhem kaq sistematike, kam vënë një nga qëllimet e 2018-s ka qenë të jem më e rregullt në palestër. Dhe nga kjo anë mojti motor nuk ma ka frikën fare, por ka dhe një gjë në fakt, aty ja thon shpesh në punë, kur më shikojnë në televizor që si është ajo, e të mërshme, kupton, sepse njështë të kujtojnë që aji personaj që ti e në ekrani edhe në shpirë. Pikërisht. Dhe unë pikërisht ashtu jam, do me. Me gjitha të... Unë jam më keshë. Shko, aji është me mua sot dhe ne bëjmë 12 vite në dy shkurt, pikërisht për faktin se ma ka marrë kalan nga brënda. Ka mësuar sekretin e zbutjes time, që është lëre të ftilohet dhe me qetësi, me dashuri, vritë me pambuk. Dëmë të mua, po më këtheve e gërësisht, mbaroj filmi. Ndërsa, në momentin që flet but, si që ka ditur aji, që ti sjeli situatat, dhe di qa, se ta një kujtova, aji është i poshtër, i ligë, sepse, si përfundim, a rinë të më manipuloj në mënyrë të atil që unë se marrë vesh i gjithë më bëtë si shdoaj, dhe më tërë, më mbush mëndjen duke të si kur bëtë qarë dua unë, por në fund përfundojnë që bëtë si shdoaj. Kjo është... Kjo është e mërtet e njërës. Kjo është hilja.
si e kam zbuluar, do të akoma si ma bën këtë magjin. Lëmë shpa bën mëndim, por kjo është e vërteta. Shumë herët në mëgjes, edhe në fakt kur folja për modelin edhe mesajin që ju jep njerëzve dhe vajzave të reja, është pikërisht kë. Fakti që pavarësisht gjitha impenjimeve tona ditore, gjejmë kohë për veten edhe për të jetuar mirë dhe shëndetshëm brenda për vetë se jashtë. Shumë rëndësishme. Cili është mendimi që të motivon në mëgjes për të ardhur në palestër edhe kur s'ke nerva fare për të bërë stërvitje? E para njëherë, unë jam njeriu gjumë. Do me thënë, nëse gjumi do ishte i personifikuar, do isha unë. Nëse më lë gjithë ditën që unë të fle, unë mund të fle, unë mund të jetoj në krevat. Si ka mund të? Si një ameb, pas një funksionit sore, kupto? Ashtu mund të isha unë. Por, kam një tërmet me emrin Kian, që i ka ngjar babajt vetë dhe ngërjet shumë shpejt në mëngjes. Tem se nuk ngjau mua, se unë edhe kur kam qenë fëmi, kam qenë gjumashe e papar, flia deri vonë. Kurse jo, fëmiu im, përveç se ngrihet shumë shpejt si jati, është po prapë si jati që e ha krevati, do të ngrihet dhe do direkt aktivitet fizik, të hidhe, të përdrit dhe të luaj. Dhe në vënd të ziles tani kam Kianin, sepse detyrojmë që të ngrihem dikur e qonë të pepi në kopësht dhe unë flia. Unë nuk e kam shumë qef ditën, edhe nga ana produktive në punë. E qa, ti e më produktive natën? Unë jam, po, e dashuroj natën. Natën e dua shumë, mund të rri pa problem deri në 5 të mëngjesit dhe të jem e kthjellët, si të ishte ora 12 ose 1 e drekës. Mëngjesin e kam tmerr dhe dashuroj gjumin e mëngjesit. Dhe kur unë them që unë ja rita kësaj dite që të vi në palestër në orën 8:30, më beso mund t'ja dalit çdo njeri. Po çdo njeri, po të them. Thjesht po mundohem një çik që të reduktoj orarin e natës, të fle pak më herë, do të thënë nga ora 3 në orën 1. Edhe të ngrihem pak më herët në mëngjes. Po nuk e di, nata më shijon shumë. E dua shumë. Unë dikur kam pas bërë edhe poezi dhe ndoshta më ka ngelur edhe nga fakti që krijoja dhe doja shumë qetësinë, të intimitetin që t'jep nata, çdo gjë. Por edhe për shumë nëse kam diçka për të shkruar ose për të krijuar, qoftë për thumbin, ide të reja, shikoj dhe u hulumtoj natën. Nuk e di, dita më sikur më çorienton. E di që ti s'do kishe i qejf që unë thoja do të ndjek për ditëshmërinë tënde, këmba këmbës, për të shuar atë prototipin që ti ke krijuar në ekran, kështu që po them të kundërtën, ti japim një mundësi njerëzve të shohin se çfarë është thumbi Fatma në të vërtetë. Kështu që çohemi edhe nisim ditën sipas Fatmës. Magjia e grimit. A, moj motër, erda me këtë makinën, se më thanë që Fatma nuk ipë në makina do si do. O, unë kësho. Po, ti kësho. Në fakt, ta ka të gabim, sepse unë nuk marrë vesh fare nga makinat, asë nuk jam e fiksuar me makina, unë s'kam patent njerë. Kështu që për mua rrofshin taksit, me gjitha të ti kjerë në të, pse? Se unë vëtes për makinat e mdhaja. Aaa, super! Sdo mos range-in, o, e kam fiksim. Këto të voglet pasaj sportive, mjapin së sikletës, më duke që kërës më në zënë. Dhe thash pak më herët për këtë punën e prototipit që ke kryuar në ekran edhe si personash publik. Ashtu si kurse të ngacuava dhe për faktin kështu ke qenë gjithnja. Ndaj, jam shumë kurioze të di, kështu ta marrë në ratë kronologjike fare, për fillimet të tua në këtë punë. A e ke ditur gjithë një që ti mund të bëje dhe do bëje këtë punë që bënë? Shiko, është e vërtet që në fakt njeri më ndjenë që i vogël se ku mund të japi më të mirën e vetë. Dhe
Unë e kam ditur që në një mënyrë ose në një tjetër do isha në televizion. E kam dashuruar që e vogël recitoja kështu vjersha që i shpikja vetë për në nën parti dhe për xhaxhin e verë, dhe ata të mit ishin shumë me dorë në zemër, se dhe mund të kupusja në një fjallë që s'duaj për shëmbull edhe të përfundon në burg. Por e kisha këtë sensin e protagonizmit, që kryoja skena dhe ku s'kishte dhe dilja performoja. Më vonë kur u rita pastaj, jam marrë me aktivitetet të ndryshme, me poezing, kam fituar edhe në rang refi, interpretuesja me mirë, kështu gjëra, shkrimi më i bukur. Në gjimnaz që ishin rrim feste, isha regjizore, skenariste, prezentuese. Oh, bo, ti duhet ke shën kujdestarja klasës, kam përshtypje. Po, kam qënë edhe kujdestare dhe senatore, jo, s'kam qënë senatore, ka qënë Venera, ka qënë Maktim, sepse ka qënë gota me të cilën më krason të mami. Këpër që është njëre, që është dhe ajo shumë e mirë, dhe kur ti merë nëndë, mi çka kam shumë ajo tjetra që merr 10 për shembull. Kam më shumë për shembull mami talentin për matematik që unë se kam. Për një njeri i cili vjen nga një rreth tjetër që s'është krye qyteti, kam përshtypjen, ndoshta kjo mund të jetë shumë klishe, ëh, gjërat janë edhe më të vështira. E para për tu adaptuar me realitetin e krye qytetit, në sensin për të fillu, për të mendu për një jetë të re, akomodimin, gjitha gjërat e tjera. Fakti që kur vjen studente, pastaj është rrethiri shoqëror, janë shumë gjëra. Fiks. Një përditshmëri tjetër për ndryshimin e shkollës. Akoma më tepër pastaj të krijosh një lloj statusi, të zësh një vend të mirë pune. Më trego pak për fillimet. Unë në fakt mezi prisja që... A ke qenë ti kështu e për të dhelur nga fati në sensin, apo? Po, mund të them që jam e për të dhelur nga fati, kam fat, dhe mezi prisja që të vija në Tiranë, në fakt, në fillimet e mija kur isha studente, sepse shpesherë duke që se familia ime është shumë e njohur, babi im po ashtu ka një rreth madh shoqëror në Berat, kisha nga këto akuzat të tipit që a më se marrin atë se shte bie filanit, ose e merë këtë notën, ose e bën këta aktivitetin. Që doja të shkëputesh nga ky rrethi. Të shkëputesha dhe në një farë mënyrë të tregoja të gjithve që ajo që ishte imja dhe unë i kisha ato gjëra sepse i meritoja jo se i kisha favore. E kuptoj. Edhe më pëlqente fakti që do vija në një vend ku s'më njihte asnjëri dhe do filloja çdo gjë nga e para, edhe pse ishte pak e frikshme, sepse është çdo gjë e re, çdo gjë. E kuptoj. Megjithatë, fakti që unë bëja shkollën që dashuroja, që është filozofia, unë kam marruar shkencat sociale, filozofi, sociologji, më jepte një shtys shumë të madhe për të pasur qef, për të krijuar miq të rinj. Unë në fakt kam pasur fat një nga gjërat që unë i konsideroj arritje në jetën e një njeriu, që ka të bëjë dhe me fatin absolutisht, është të ruash miqësinë e gjimnazit apo të fëmijërisë. Unë kam fatin e madh që unë rrethin e miqve të mi të ngushtë vazhdoi ta kem si para 23 vitesh. Edhe shoqja ime e ngushtë, shoqja ime e fëmijërisë. Mikesha tjetër e ngushtë është mikesha e gjimnazit, kështu që në një farë mënyre nuk është se kisha shumë nevojë për miq dhe nuk më trëmte kjo pjesa, apo do vete atje, po tani unë do kem miq sepse i kisha. E kuptoj. Njerëzit edhe nuk e dua rrethin të madh. Dua një rreth të vogël sepse unë jam nga ata njerëz që kur më hyn dikush në zemër, unë jap dhe veten time. Domethënë e ekzagjeroj, shkoj për te. Vërtet? Ai sa të vështirë kam të fus në rreth. Pikërisht, se duket sikur je ftohet, ke një lloj barriere në sensin. Gjithmonë ruaj një raport me njerëzit. E vërtetë, ruaj një lloj kufir, domethënë që të jem as mirë as keq, një raport fair, e kuptoj, për të dy anët. Sepse duke ditur këtë gjën që po të futa brenda rrethit, pastaj e di që përfshije shumë. Shumë. Hip te kaloj çdo limit, domethënë. Jam te demi i jep shpirtin për njerëzit që do fort. O çna keni fiksuar me këtë çeja te horoskopi. Olona ka faj. Më thuaj për sfidën e parë që ke kaluar kur ke ardhur në Tiranë. Sfida e parë dhe sfida e parë... Një gjë që ndoshta të ka lënë më shumë gjurmë. Në jetë, do thoja unë, ka qenë humbja e njeriu tim shumë dashur, daja im që unë e kam pasur baba të dytë praktikisht. Dhe ishte humbja ime e parë, sepse unë gjyshet i kam humbur më vonë, do nuk kishim provuar asnjëherë vdekje në familje. E qartë. Dhe hera e parë ishte,
nuk s'ka fjalë që ta shpjegoj. Un kisha ardhur atë vit, isha studente, kam përjetuar gjithë pjesën e momentin kur ai ka qenë smur, që ishte i shtruar në spital, pastaj e çuan jashtë shtetit. Për fat të keq, ndodhi ajo që ndodhi. Kam marrë një mësim shumë të madh jetë nga një peng që më ka ngelur. Kur e kam përshëndetur për herë të fundit, kur ai do të nisej në Turqi, kam dalë tek dhoma e spitalit dhe e kam parë dhe doja që të kthesha mbrapsht që ta përqafoja. E kuptoj. Dhe nuk e bëra. Sepse kam një çik problem me shprehjen e ndjenjave të emocioneve, gjë që jam mundur shumë ta korrigjoj. Dhe do t'ja falja më vetes që të kisha pengjet e tilla të paktë me njerëz që i dua fort. Ika dhe nuk takova më. Dhe nuk e di, është një moment, unë për shumë kohë në fakt e kam ndier prezencën e tij. Unë besoj shumë tek energjia e shpirtit, unë besoj që njeriu nuk vdes, njeriu transformohet, trupi vdes, por shpirti është energji dhe për shumë kohë e kam ndier pranë. Tani njerëzit të shohin edhe thonë që kjo është një super çafk, imagjino që ja u ka marrë të tjerëve gjërat me dhëm, po unë jam shumë kurioze të di në fillimet e tua, nëse ka patur një vend pune në të cilin ti ke dashur shumë që ti jesh, edhe nuk kanë pranuar përpos gjitha përpjekjeve të tua. Po unë kam qenë në ekran dhe kisha njerëz që më mbushnin mendjen që unë nuk isha për ekran. Ashtu? Po, dhe më thoshin ti mund të jesh një autore shumë e mirë, por ti nuk bën si moderatore. Aha. Edhe kur unë kërkoja një arsye tjetër. E çuditshme, ku janë këta njerëzit mi? E çuditshme. Unë kërkoja një arsye tjetër, do të thimi çka ka që nuk shkon. E qartë. Për shembull, nuk artikuloj, kam probleme me komunikimin me kamerën. Unë mendoja që i kisha këto gjëra. Dhe thosha, për deri sa unë, brenda vetes time, nuk kam asnjë lloj. Dhe mua që po më marrin telefon. Jo, kjo vazhdo ndërkohë, më fal. Unë thoja, për deri sa unë, brenda vetes time, nuk kam asnjë lloj dyshimi. Që unë mund ta bëj këtë punë, atëherë unë mund ta bëj. Dhe unë isha e bindur që mund ta bëja dhe që do ta bëja. Thumbi ka lindur si një emision për një platformë e cila nuk është ekrani, nuk është televizioni. Dhe ishte shumë interesante, njerëzit e pëlqyen si një alternativë të re. Ishte e re. Absolutisht. Në Shqipëri, momenti që njerëzit po ndërgjegjësoheshin që televizioni ti kishte rënë fuqia, dhe se ta thoshe këtë përpara 5 viteve kur ne kemi bërë Thumbin, ishte abstrakte, e kupton? Tani është mod. Është hapur dhe koncepti i vlogut, njerëz që mbajnë ditare. Vërtet, dhe sot shumë emisione funksionojnë për t'u hedhur më pas në YouTube. Dhe sukses më të madh e njohin pikërisht në YouTube, sepse njerëz nuk kanë më kohë dhe çdo gjë që ne kemi është ky, prandaj çdo informacion kalon nga telefoni. Por në kohën që bëj Thumbi shikoj akoma si një gjë skeptike, jo po se s'kam për t'ia dalë, jo po se këto po bëjnë këtë gjë, po ç'është kjo, po pse. Ne prapë ishim shumë të bindur në atë që po bënim, e dinim që sidomos të rinjt kishin nevojë për diçka alternative, që rrjetet sociale janë the new media, ashtu siç edhe rezultuan duke filluar që nga portalet, pastaj live të ndryshme që nga Facebooku, Instagrami, the tash. Dhe unë do të them dhe një sekret që synimi ynë është që të rikthehemi në një tjetër formë, po prapë aq fuqishëm në rrjetet sociale. Shumë interesante. Me një tjetër platformë, me një tjetër ide, sepse unë mendoj që epoka e televizionit është në përfundim. Dhe televizioni është status, por e vërtetë nuk është më ndikuesi dhe udhëheqësi i turmës. Ajo tani më njerëzit influencohen vetëm nga rrjetet sociale. Që në fillim fakt keni bërë një emision i cili satirizon në mënyrë komike, vendos të ironizoj situata dhe personajet të caktuar. Unë e di që prindrit gjithnjë janë skeptik për atë që bënë fëmija e tyre. Atë ka thënë do njëherë babi, po mos bëjk më këshu emisione shmër zemra babit, po pse mër zemra babit emision? Po dajmet më të ka thëmë babi! Babi im do ishte shumë i lumtur në fakt në që unë t'isha një speaker e lajmesh.
çfarë flet? Shumë me xhaket. Po po, edhe që lexon vetëm prompterin, po hajde. Po ja lajmë serioze. Të paktën në fillimet e veta, sepse tani që është ai dhe e ka kuptuar që në fakt më serioze është kjo që bëjmë ne sesa lajmet apo një emision tjetër politik, që është thjesht ai leximi prompterit apo një moderim, ku e diun, statik. Sepse dhe këto emisione serioze nuk është duhet një aftësi e veçantë për t'i bërë, jo të gjithë njerëzit kanë inteligjencën apo bagazhin e duhur për t'i drejtuar. Të paktë janë ata që e bëjnë mirë fillin. Kështu që e ka kuptuar që duhet një inteligjencë më e madhe për t'i bërë batutën në momentin e duhur, për dalë nga situata, apo qoftë edhe për t'i argëtuar njerëzit në fund të ditës. Thumbi është krijuar si një ide për të dalë pak nga klishet e para të gocës kukull, që nxjerr çikcicën, shalën, byçën, ku diun edhe thot publicitet ose lexon tre fjali që i kam mësuar për mendsh dhe duhet bëj 7 regjistrime, sepse tani ne do të ndjekim ai nga të Roma. Dhe me idenë për të nxjerrë dhe personazhet nga këto klishet e tyre, nga larje lyerjet e zakonshme televizive, ti je më e mira, më e mrekullueshme. Më ti e filloje që nga Aurela Gaça, ti e një super zëje diva, dhe dilte Bilbile Hasani, nuk e di, një whatever, edhe ti e një super div, ti e mrekullueshme. Kjo është e pa konceptueshme. Në trej ka vënd për gjithë, dhe për Bilbile Hasanin, dhe për, këtë dionë, se cila për masën korespondente. Whatever, dhe Nexhmi Pagarushën dhe Aurela Gaçën dhe gjitha me radhë. Ama, ajo që mua më bezdis është ti vësh të gjithave të njëjtin titull. E vërtet. Ti vësh të gjithve të njëjtin emër. Jo, ti ke pranuar të jesh një femër seksi, një kom bukurie, bla bla bla. Thua ti, thua ti që ke pranuar. A thua se çështja është që kush e pranon? Jo, çështja është që ti bën videoklip, un jam shumë seksi. Shala ime më e mira dhe pastaj kur të pyet që po në fakt jetojmë në një realitet ku shqiptarët edhe personazhet për më tepër nuk janë aq sportiv sa për t'i pranuar gjërat me lehtësi edhe për ta kaluar një situatë me humor dhe sportivitet. Cila ka qenë situata më e vështirë që ke kaluar në raport me personazhet në momentin që ke ironizuar sjellja apo situata të tyre? Shiko, ka një gjë. Tani kam kuptuar që i ndihmon edhe anti-reklama. E qaj, në fillim ka qenë shumë e vështirë, sidomos kur unë bëja in and out tek Gazeta Paloma. Po kisha kështu telefonata, kush je ti, unë do të gjej, unë do të tërhej zvar, ti që më thonë mua s'më shkon bluzja, e kuptoj se sa absurde ishte për çfarë po të merrnin telefonove. E qartë. Po, pastaj kjo u bë argëtuese, erdhi një pikë që nuk na bënin më përshtypje. Unë pa e mend me Thumbin kur ka qenë në YouTube. Ka qenë një nobody, një personazh që ishte realisht butaforik, aq personazh nuk di të them. Sa më pëlqen se është shumë kategorike, shumë crazy kjo vajzë, ha. Edhe ne shikojmë tek Çani dhe komentojmë në YouTube, kjo na merr se un kam të dashurin filan nga filan vend, se nuk dua tani të stereotipizoj. Edhe unë ju bëj këshu, unë ju tërhejt zvar. Unë në fakt kam qënë në Zvicër, aso kohë dhe haulona. Po që kusur kam unë të marrë kërcënimet për ty. Ideja jote ishte ta merë një më të i thash. Nuk të bënë asi gjëse shqiptarë dë lafe ka. Tani, është për të vlerësuar fakti që si dyshe keni funksionuar që në fillim. Pa. A ka qenë kështu dashurime shikim të parë, apo ka patur ndonjë mosmarrveshje në fillim me Aulonën? Ka qenë dashuri me shkrim të parë në fakt, sepse kur ne jemi takuar në zyrat e Palomës, të gazetës Paloma, ku Aulona ishte kryeredaktore, ose atë të mërshme, dhe ta vuaj gjithmonë këtë... Që ka qenë shefja jote? Këtë njollë që ka qenë shefja ime. Edhe unë i jap ide në rubrikës, i nëndau, që duha ta përshë, po, tha, unë kam kohë që duha ta bëje, kam në mëndje, po s'ma bëndot një rritë, ta. Dhe kur i kam quar shkrimin e parë, më së shumë të kemi komunikuar me e-maile, po që aty filloj të ndihej vibe-i dhe energjia pozitive mes të dyave dhe të kuptonim që ishim në të njëjtat shina çmendurie. E kuptoj. Derisa pastaj u takuam për të bërë projektin në radio, Radio Energy,
Dhe ajo ishte pastaj ju vuvula dashurisë tonë artistike, sigurisht, sepse kështu në plan personal akoma nuk është se kemi. Po, në fakt është diçka e cila vihet re, të paktën rrethin e njerëzve që ju njohin. Fakti që ju nuk ngjani me njëra tjetrën karakterialisht apo si personazhe në gjërat që pëlqeni edhe që bëni. Si ka mundësi që shkoni? Cili është çelësi i suksesit që dysha juaj funksionon pavarësisht divergjencave në këtë kuptim? Mendoj që parimet bazë dhe vlerat morale i kemi të njëjta. Dhe kur këto janë nga të dyja palët të njëjta dhe ti i jep të njëjtën rëndësi të njëjtave gjëra, është shumë e lehtë pastaj që këto divergjencat të kalohen dhe thjesht të pranosh tjetrin si ndryshmi jot. Për fat të mirë ne kemi mendje hapësinë, do thoja, të duhur që të dyja që të kuptojmë që nuk jemi në garë me njëra tjetrën, që e kemi xham prej vërteti, është shumë e sinqert kjo gjëja. Edhe shumë e rëndësishme. Edhe shumë e rëndësishme, sidomos në botën e showbizit që ti shikon. Ylli zemra jeta ime shpret ka kodium dhe pastaj pas 2 muajsh nuk folën, pse nuk folën? Jo po se plan emision. E çove shumë larg se ku ndahen nga njëra tjetra në tavolina komentojnë njëra tjetrën. Po, jo po ndahen, pse ndahen se Jona mori Fatmën të parën dhe jo Aulonën, e kupton? Dhe ti Aulona më merr mua tani dhe thot se ti e ke marr Jonën dhe i ke thënë që më merr mua se ti mendon se je më e rëndësishme se unë. Po këto vijnë sepse njerëzit kanë komplekse inferioriteti dhe komplekse me veten e vet. Absolutisht. Unë mendoj që ne jemi dy tipa shumë rehat me veten tonë, me gjërat që kemi dhe s'kemi. Është shumë mirë kur del para pasyrës dhe ti thua, o gocë dashur, ti ke 4 gjëra. Kaq, mbaj fort. Ashtu është. Mungojnë 3, po çon si ka? Vëre teksin të gjërat që i ke. E vërtetë. Ky është çelësi i suksesit. Prandaj nuk e kemi gar me njëra tjetrën ose gar me dikë tjetër, qoftë karrierën, qoftë jetën tonë personale, ambicien e bla bla bla. Mund të them që jemi në gar me veten. Kjo është filozofia jonë dhe prandaj jemi akoma bashkë dhe gjithë gjërat e tjera sigurisht jemi prej mishit, prej gjakut, kemi situata, nxehemi, bërtasim, ngrejmë zërin, po, çfarë ka diçka tek Aulona që se duron dot fare? Uf, oraret, është, domethënë jeton në Shqipëri me parime gjermane, dua të them. Kur një njeri të thot për shumë, hajde në 7, ti e di që në 7 i gjysë të ve njerëzit atje, po nuk mund të shkosh në 7. Se sa herë që kemi shkuar në 7, kemi qenë si qyqe. Të parat. Të parat, unë urrej të jemi para diku, sepse s'kam qa bëje, kupton, dhe unë e di që në Shqipëri, kështu është. Dhe, Aulona, parimisht, ka të drejt nëse do ishin në Gjermani. Por në Shqipëri, fitoj unë. Dhe ka kuptuar fatmirësisht që e po ajo është e papar sepse do të njëjtën gjë strikte edhe kur vjen puna për televizionin. Nuk e kupton për shembull që ti varesh nga 20 veta. E qartë. Do të vonohet pa kameramani, po kamera ka një gjë, po ka një defekt mikrofoni, po jo, kujton se ti vetë në orën 3 do fillosh xhirimet në orën 3. Edhe ky është problem. Ky është një problem shumë i madh sepse nuk kupton, nuk kupton. Pastaj kam thënë, kur të jesh Blendi Pevziu, mund të shkosh të fillosh regjistrim në orën 3 ose emisioni live. Nuk je akoma, e kupton? Duhet të përshtatesh disa gjëra. Po unë e vlerësoj për gjithë dëshirën që ka për të qenë korrekte. Po unë për shembull jam shumë chill, shumë easy. Pse duhet ta stresosh veten? Për shembull, ke 3 gjys, 4 ka. Po jo, e di pse streson veten ajo. Se ti thua në 3 dhe ajo ka logaritëm e të vetëm, gjithmonë që në 5 ka mbaruar. Dhe në 5 dhe në 6 ajo ka projektuar që, ku e diun, të përkthej 3 faqe libër. Në 6 dhe në 7 të gatuaj, në 7 dhe në 8 të vej në palestër, në 8 dhe në 9 është kohë që të merret me vajzën, në 9 dhe në 10 është kohë që të merret me tonë. 10 me 11 janë maskat e bukurisë. 11 deri në 12 do lexoj librin. 5 faqe libër për t'u lexuar. 12 deri në orën 7 është gjumi i bukurisë. 7. Ej, po si mund të jetoj njeriu me orare? Si mundet? Nuk jetohet. Zhmak. Dhe mua më thonë të çmendur. Sa aritmia. Ko që un për shembull jam I'm easy going. Un imagjino të bësh të bësh krushk me Aulonën. Se keni edhe çunë edhe goc. Shiko, ata tanët unë besoj që, si që kemi projektuar neve, kam për të qënë dashnorë të përjetëshëm. Ashtu? Më thënë, do jenë lidhë zgjidhë me njëri tjetëri, por nuk besoj që... nuk besoj të kenë një diçka serios.
vjet. Te vjet e barda, Jona. Okej, unë, unë. Edhe ky restoranti është një nga të preferuarit e mi. Ke ngrënë ndonjëherë ushqim vegan? Kam tentuar disa raste, është ku konfuzion i madh mes asaj që është vegetariane e asaj që është vegane. Jo, vegane, do të thënë kuzhina vegane nuk ka. Përshëndetje. Nuk ka asnjë yndyrë shtazore. Do të thënë mish jo jo, po s'ka as bulmet. Asnjë gjë që ka të bëjë me kafshë. Do të thënë ke vetëm rrënj fare kështu gjërash. Është pak si shumë për stilin tim të jetesës, e megjithatë do të pëlqej. Vërtet? Do ta provosh tani do të pëlqej. Unë ta premtoj. Në fakt unë mendoja që ajo dieta 28 ditore detox ishte thjesht një fushat Instagrami, por ja. Tani po kuptoj që qenka vërtet edhe është shtuar, është pjesë e stilit tënd dietese. Po, njëherë në vit unë e bëj mirëfilli dietën 28 ditë detox, ku mbaj regjim vegan. Faleminderit. Është shumë e thjeshtë kur ushqimit vjen gati, është mëngjesi dreka dhe darka. Mund të bësh ndonjë ndërhyrje të vogël me fruta thata, nëse ke shumë uri, po unë tani jam mësuar dhe racionet janë të konsiderueshme, kështu që uri nuk ke. Në fillim më dukej shumë abstrakte se thosha, po ç'a do ha? Nuk ka djath, nuk ka pul, nuk ka peshk, se mirë mishi, mund të hiqja dorë. Por kam zbuluar shumë shije të reja dhe jam shumë e lumtur që e kam gjetur kuzhinën vegane. Unë drekën vazhdoj ta mbaj si regjim, gjithmonë drekën e porosis këtu. Dhe më ndihmon shumë për të balancuar dietën time në përgjithësi. Për shembull, un kam reduktuar sheqernat. Që pas detoksit të parë që bëra vitin e kaluar, sheqernat tuajse i kam hequr fare. Do të them bëj ca mëkate shumë të vogla, po që nuk konsiderohen në masën e sheqerit që kam ngrënë më përpara. Unë dhe kafen e pi pa sheqer tani më. E thash. Tjetër kam hequr mishin e kuq. E kam hequr tuajse fare. As nuk më merr malli, as nuk e dua. Peshkun e dua, e dashuroj, vazhdoj ta ha, edhe pulën. Por në pulën më pak, peshkun pak më shpesh. Megjithatë, jam mësuar me orare, siç është për shembull orari i darkës, në 7:30 unë mbyll darkën. Kur je ndërgjegjësuar dhe ke thënë duhet filloj të ha shëndetshëm? Unë gjithmonë kam ngrënë shëndetshëm. Mami im ka qenë fiksuar pas kuzhinës së shëndetshme. Gatuan vetëm me vaj ulliri, yndyrën e ka gjithmonë në kontroll. Në javë ishte 2 herë mish i kuq, pastaj peshk edhe fileto pule, do të thënë pjesa e bardhë kryesisht, sepse kam fatin e mirë që mami im është kuzhinjere. Pastaj këto jeshilliqe duke filluar nga pispilic deri tek lakrori me spinaq me lakra të egra, më the thash, ja ka qenë të rregullta në dietën time, nuk kam abuzuar, vetëm në vitin e parë kur kam qenë studente që u lirova nga zinxhirët, sepse unë deri në vit të parë të shkollës lart e kisha të ndaluar të haja salçiçe, sallam, mish të përpunuar. E kuptoj. Nuk futeshin në shpinë tonë. Dhe unë kur shkoja mik diku, kur më thoshën që do vez me salam. Ishte kështu si. Pjata që unë ndëroja gjithmonë, po që s'mund ta kisha. Edhe kur erdha këtu, u lëshova me kokë në fast food dhe moj motë, dhe se bëra me stomak, se normalisht një organizm që nuk është i përgatitur për aj shumë pisliqe, fillova ta ndjeja dhe aty thash stop, Fatma tani do fillosh të gatuar supën, plus mami im që ishte e çmendur dhe çdo makinë që vinte nga Berati në Tiranë vinte ngarkuar me gjellën e çdo ditë të javës të paketuar që unë ta haja ditë për ditë. Kështu që në përgjithësi kam pasur një regjim të shëndetshëm. Megjithatë, duke u rritur, duke marrë më shumë informacion, ti e kupton që mund të bësh akoma dhe më mirë në trupin tënd. Unë nuk pi alkol, cigare jo, s'kam pirë kurrë. Kështu që i kam ca benefite të një jetë të shëndetshme, po them. Por sheqerin e kam pasur problemin tim më të madh. Se të pëlqen. Ëmbëlsirat unë i dashuroj, mund të jetoj vetëm me ëmbëlsira dhe sheqeri vjen një pikë që bëhet drog. Prezente. E doja çdo ditë, absolutisht çdo ditë unë pa dy ëmbëlsira nuk e kuptoja dot. Jetën, ditën dhe kur jam takuar me Inën, vajzën që bën detoksin, i kam thënë unë nuk jetoj dot pa ëmbëlsira, si t'ja bëj. Ne do ta gjejmë një mënyrë tam me ëmbëlsues natyral që ti t'i kesh në dietë, por do ta shikosh që pas javës së parë do të bjerë dëshira për të ngrënë sheqer sepse është një lloj si droga dhe është e njëjta varësi
që ti mund të kesh ndaj duhanit, alkoolit. Vërtet? Po, është e vërtet. Apo dhe drograve të mirë fillta. Ka shumë receta këtu brënda. A është vështirë të jetosh një jetë kaq strikte me rregulla, orare dhe receta? Ta bën shumë të lehtë fakti që ushqimit të faleminderit. Faleminderit. Kjo është të shpëton një jetë. Kudo që ti jesh, ushqimi vjen i paketuar, është gati, kështu që ti se vret mendjen për këtë pjesë. Saj ata që kanë pjesë të rutinës të tyre, të qenurit vegan apo vegetarian, mendoj që me restorante si ky kanë zgjidhur dhe një pjesë të halleve, sepse është problem i madh. Menut shqiptarë sidomos janë vetëm me mishë dhe vërtet është me bulmet. Kështu që po bëhet, njerëzit janë ndërgjegjësuar dhe po bëhet më lehtë. Mund të gjesh vende ku ka produkte për vegan apo vegetarian dhe tani edhe restorante që ofrojnë dhe menu vegane apo vegetariane. Sot do provosh ushqim vegan. Mendoja që ishte më pak pikante se kaq. Ta përmenda 3 herë është shumë. Ishim të mishi, pa? Jemi të gjërat pikante. Jemi të gjërat pikante. Dhe jam shumë kurioze të ditë, bëjmë pak muhabet e gocash tani. Ti je nga Berati, ndërkohë që bashkëshorti është nga Kosova. Nga Kosova. U bëre nuse Kosove. U bëra. Në fakt bëra të dhe ndër Tiranë. Se kam marrë këtu, po. Kur i ka thënë Pepi për herë të parë nënës së tij, pra, mamit të vetë, se ka marrë një gocë nga Tirana, si ka qenë reagimi? Reagimi ka qenë që ka mbajtur në të gjitha këto vende këshu të mira të shenjta që prishen magjit, se thoshin i kam bërë magjit që unë s'kam mundësi që ai të vendosë të ri aty, se në fakt ai e kishte shtruar gjithë jetën ande, kishte gjetur vendin e punës, pozicionin ku do fillonte, kishte projektuar të ardhmërit ti, por derisa doli ti dola unë. E bukur ka qenë kur unë jam takuar me babin e Pepit, unë nuk e dija fare që ai kishte ardhur, ishin të dy në një lokal dhe Pepi nuk më thotë. Edhe unë isha veshur, isha ngrefur, do shkoja, do takohesha, vetëm kur e shikoj, dhe isha kështu. Ta po të kisha thënë unë ty dhe s'do vje kur, që ta takoj, kështu që më mirë. Me gjitha të, unë kam pasur fatin që ata të jenë, përveç se të më kuptojnë shumë mirë, të gjithë gjërat edhe këto mangësit e mija si nusë e Shqipërie dhe tipit që mirë kam bërë qaj për qefë. Se aty është kështu traditë që nxjerr çajin e këto budalliqet. Jo, unë si kam bërë asnjëherë. E kam vjerën shumë modern, shumë mendje hapur dhe njëri të kuptueshëm që se ka parë të arsyeshme që unë të bëja ca adete, adete budalliqe që si hyn në punë asnjëriu. Edhe jam me fat. Jam me fat sepse janë me të vërtet njerëz shumë të mirë. Dhe unë i them Pepit kur ata rënë ndonjëherë që unë s'të lë se ke familjen e mirë. Të diet për ty. Dhe pastaj mendoj që qelë si suksesit e një marrëdhënie të gjatë është fakti që jemi largë dhe jemi me shumë mallë. Ato ditë që takohemi, realisht jemi kështu të përmalluar për njëri tjetrën dhe s'kemi kohë të shikojmë të budalliqet e ke parasysh vjedhë nuse, jo e bëri kështu, jo ma bëri ma tha. Nuk i kam të probleme, fatëm mirë. Kjo puna e energjisë është shumë e rëndësishme. Nisja e ditës me atë stërvitjen e mëngjesit, po ashtu një ushqim i cili të mban të karikuar, janë disa shtysa shumë të mira në mënyrë që të ecësh përpara gjatë ditës, në këtë ditë kaq impenjative. Kur nuk je në humor të mirë, si e karikon veten ti? Muzikë. Muzika është shumë e rëndësishme dhe është në çdo moment e jetës time. Pastaj un kam ilaçin e shpirtit tani më që është Kian, edhe nuk ka shanse që të jem e mërzitur edhe të takohem me atë dhe me gjithë ndodhit që ai përjeton në një mënyrë aq fantastike. Jam shumë e lumtur që Kian i gëzohet gjërave të vogla. Kam luftuar shumë që kur ai ka qenë bebe, që t'i kënaqe një qeni që lehte, një luleje të bukur që kishte një ngjyrë tjetër që e zbulonte për herë të parë, dhe tani ai e ka fituar si shpreh dhe realisht i gëzohet gjërave të vogla. Dhe në momentin që ai më takon, për shkak të thonë, mami, e kemi gjetur breshkën sot mbrapa murit të kuq atje te kopshti. Dhe e tregon me një energji dhe me një pasion që çdo lloj halli ti të kesh në kokë të zhduket. Por ka edhe nga ato ditë në fakt dhe un kam shumë nevojë që dua të kyçem larg çdo gjëje. Domethënë kam nevojë për një karikim që mund të jetë edhe 2 orë, 4 orë, që të jem vetëm.
sepse e paparë, edhe gjithnjë më ndot që të mbaj dietën për disa ditë, edhe ditën e 7 për shembull, ta prish fare, po keq fare, duke menduar që mund të jetë një ditë pushimi dhe nesër të filloj sërish, gjithmonë dieta fillon nesër. A mund ta kemi një ëmbëlsirë vegane, të lutem, që ta provoj Jona? Faleminderit. U dukur ka dhe bukur. Shifa. Qa është kjo këtu? Vegane. Tort vegane. Dërsa tjetra është mix, është pudding, është paraqia, që mësoj shrup agave dhe fruta të ndryshme e të shkëtë. Nice. Tani, unë nuk i rezistova gjatë, a i sa më duke të çuditshme sa e ftohtë të rriti, me gjithë të regjim jetese kaq të shëndetshëm, ti nuk më katon ndonjëherë moj vajz? Sigurisht që më katoj. Kam edhe unë mëkatet e mia në sirtar. do t'i rrëfej pas pak. Po tani them që të mbyllim të kamerën dhe të ham rehat, edhe pastaj të flasim për mëkatet. Pyete për mëkatet e mia. Nëse mëkatoj është vetëm për një polka. E smashme. Favorite pizza ever. E smashme. Jo, nuk e kam provuar. Nuk e ke provuar? Jo. Ti nuk e ke provuar këtë? Jo. Po është dita jote me fat. Pra. Është dita ime me fat. O zoti madh, nuk e kuptoj se për çfarë po flisnim deri tani, po njeriu ne dashur ne jemi prej mishit dhe prej gjakut dhe kemi tundimet tona. Dhe do ishte shumë fake që të thosha po jo, po se un jam kështu. Jo, un jam si gjithë të tjerët, kam edhe un momentet e mia të dobta. Ja, ku vendosim edhe rripin. Te kjo nuk po katojmë dot. Jo. Ishte me vërtet shumë qejf që ta kaloja një pjesë të ditës me ty, po çfarë një pjesë them unë një herë, ne kaluam goxha gjithë ditën. Sot më the 2 orë, më more një ditë nga jeta ime, Jona, nuk e di. Nuk e di sa duhet të të paguaj për këtë. Nuk e di. Nuk ka gjë. Tani kam haruar të gjitha. Ta kam falur të gjitha tani. Tani po. Në fakt, unë thash në fillim për modelin, sepse sinqerisht mendoj që njerëzit si ti duhet të shtohen. Nuk ishte fare nevojshme të hiqja filtrat, sepse ti je nga ata njerëz që nuk i njeh filtrat. Edhe në këtë shoqëri, në fakt, mungojnë njerëzit e tillë që i thonë gjërat hapur, që janë të drejtë për drejtë, edhe din t'i vlerësojnë gjërat e bukura, por të vërteta. Faleminderit shumë. Këto janë fjalë zemre. Të them të drejtën. Unë të them të drejtën, kam pranuar që të vite këty, edhe pse është një çarje koke shumë e madhe. Kush merr me televizion, ti e di vetë që është një tmerr kur të thonë hajde bëj xhirime, sepse je deri këtu, deri në gryfë xhirime. Por pranova me shumë kënaqësi të vite këti. Për faktin që të respektoj për punën që bën, sepse bën shumë mirë dhe sepse shpresoj shumë që brezi i ri të ketë modele për të ndjekur edhe goca si puna jote. Me të njëjtën energji, me këtë bagazh që ke ti dhe me dëshirën e madhe për të punuar fort edhe pse ndonjëherë dhe në kushte të vështira dhe të padrejta. Por, unë jam shumë e lumtur që ti je nga ato që nuk dekurajohen edhe janë lart me entuziazmin. Kështu si puna ime. Nuk ai për të fituar ndonjë gjë, po e rëndësishme që lart me entuziazmin. Lart me entuziazmin. Hajde gëzuar tani. Ishte kënaqësi shumë e madhe që ishim bashkë. Çin çin. Çin çin.